Ambasadori i Rusisë në Beograd Aleksandar Bochankarshenko tha se Rusia ndan plotësisht vlerësimin e presidentit serb Aleksandar Vučić në lidhje me situatën e padurueshme në Kosovë dhe u shpreh se janë të gjitha arsyet për të shërtuar situatën në një seancë speciale të Këshillit të Sigurimit me qëllim të korrigjojë depërshkallëzimin duke dhënë fund përsekutimit të serbëve. Bochankarshenko ka theksuar në Twitter se Rusia avokon që çështja e Kosovës të zgjidhet brënda kornizës ligjore ndërkombëtare të rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, me transparencë të plotë dhe objektivitet në çastin e të gjitha pjesëmarrjeve. Ndajmë plotësisht vlerësimet e presidentit të Serbisë në lidhje me situatën e patolerueshme në Kosovë, ka të gjitha arsyet për të shqyrtuar situatën në një seancë të posaçme të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, me qëllim deeskalimin real dhe zgjidhjen e problemit. Në kuadër të rezolutës së kornizës ligjore ndërkombëtare 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, me transparencë të plotë dhe objektivitet të qasjes së të gjitha pjesëmarrjeve, ka theksuar ai. Kryeministri Edi Rama, i cili ndodhet prej ditës së djeshme në Kosovë në kuadër të turit ballkanik, nuk i ka kursyer ironit për kryeministrin Albin Kurti, i cili nuk pranoi të takojë në vizitën që zhvilloi në Prishtinë. Rama tha se kur nuk i ka shkuar nga mbra pas në rini, një Gjuljete kaq indiferente sa Albin Kurti. Kryeministri shqiptar tha se ky takim ishte i nevojshëm për shkak të procesit e Berlinit që do të mbahet në Tiranë në muajin tetor. As në rinin time nuk i kam shkuar mbrapa një Gjuljete indiferente me aq shumë kërkesa sa i kam bërë personalisht Albinit për këtë takim. Dhe për takimin e mëparshëm, për këtë takim se është pjesë e një procesi ku Kosova është aty nga 6 vendet. Nuk e konceptoja dot që në raportin që do e bëj për Berlinin të shkruajmë nga Kosova, s'kemi bërë ndonjë material propozim se s'kemi arritur ta kontaktojmë, deklaroi kryeministri Edi Rama. Fushata e persekutimit të serbëve nga Kosova dhe spastrimit etnik është në vazhdim dhe e mirë organizuar nga autoritetet në Prishtinë, por edhe e përkrahur nga disa nga bashkësia ndërkombëtare, deklaroi presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Mediat rajonale kanë raportuar edhe për një tjetër fjalim dramatik publik të presidentit serb. Slobodna Sarajevo shkruan për dramën e Vučićit dhe shton se presidenti i Serbisë me shumë gjas do të marrë vendim për ndalimin e eksportit të armëve dhe municioneve. Vučić ka thënë se Serbia është në situatën më të vështirë për shkak të ngjarjeve aktuale në Kosovë dhe theksoi se Serbia nuk është fajtore për këtë situatë, por akuzoi autoritetet e Kosovës për aksionin e zbatimit të spastrimit të eshtur etnik në Kosovë. Edhe portali i Sarajevës Klik shkruan se Vučić ka paralajmëruar ndalimin e eksportit të armëve dhe municioneve, si dhe do të kërkojë takim me shefin e NATO-s Jens Stoltenberg. Klik shkruan se Vučić tha se Serbia bëri gjithçka që mundi për të depërshkallëzuar situatën në Kosovë, por se në Kosovë po kryhet një aksion i ndjekjes, persekutimi dhe spastrimit etnik të serbëve, i cili është i mirë organizuar dhe i mbështetur nga pjesë e komunitetit ndërkombëtar. Rvatski Index shkruan se si Vučić urdhëroi gazetarët të fiknin celularët e tyre, duke cituar fjalën e tij: "Kam gjithë durimin e botës." CDM Malazezi raporton fjalët e Vučić se është duke u zhvilluar një sulm i përgjithshëm ndaj serbëve, si dhe presidenti serb do të kërkojë një seancë urgjente të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Mbyllni gojën e Uleksit dhe komunitetin ndërkombëtar. Nuk mund të erë sepse nuk dua të marr pjesë në persekutimin e popullit tim, tha Vučić ndër të tjera, raporton CDM. Gazeta prestigjioze Financial Times i ka kushtuar një artikull situatës e tensionuar në veri të Kosovës dhe konstaton se serbët e linjës radikali janë rikthyer. Media ka intervistuar dhe ish presidentin Clinton, i cili ishte me katër korrik në Tiranë dhe ka marrë prej tij një mesazh të shkurtër për situatën në Kosovë. Ai ka thënë se serbët e linjës së ashpër po paralizojnë përparimin e rajonit e Ballkanit. Është keq për demokracinë afatshkurtër dhe jetën e përditshme të njerëzve atje. Ka thënë Clinton teksa dhe ka theksuar se dhuna radikalëve po i mbahet vendeve jo vetëm një ngërç, por i fton të gjithë të zhgënjehen gjithnjë më shumë dhe të bëjnë gjëra vetë shkatruese. Një artikull shkruhet gjithashtu se nacionalistët serb po rikthehen në veri të Kosovës pas rritjes së pakënaqësisë me liderët në Prishtinë dhe Beograd, potencialisht duke minuar bisedimet diplomatike dhe duke rritur rrezikët e sigurisë në Ballkanin Perëndimor. Serbët e Kosovës po e shohin si të paaft Vučićin dhe partinë politike të mbështetur nga Beogradi, Listën serbe, si të paaft për të mbrojtur interesat e tyre. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka deklaruar se politika në Prishtinë ka bërë që Serbia të duket si viktimë para bashkësisë ndërkombëtare. Tragjike, Serbia ka dalë nga ekrani. Para botës po shfaqet një viktimë shumë të shumë e po e besoj në shprehur Rama, duke shtuar: "Kush e ka përgjegjësinë për këtë? Nuk është bërë ndonjë lëvizje inteligjente e Serbisë. Kjo është vepër e Prishtinës, i është dhënë Serbisë pozicion komod dhe për këtë qeveria Kurti po mbledh rrufet e planetit." Rama ka theksuar se nuk ka asgjë personale me kryeministrin kosovar Kurti, por që nuk pajtohet me politikën që ai po bën së fundmi.
Kjo politikë është bërë pengesë, politika e gabuar, nuk e kam fare me persone, nuk e godas kryeministrin Kurti, nuk kam asgjë personale, e kam mik dhe është njëri me të cilin debatoj me kënaqësi, ka shtuar Rama, duke ironizuar me shprehjen e Kurtit se Kosova është vendi më demokratik në Ballkanin Perëndimor. Si pas analistit Andi Bushati, i vetmi kumt politik dhe i vetmi qëndrim që ja vlen të debatohet, nga jo që tha ish presidenti 42 Amerikanë në Tiran, Bill Clinton, ishte paragrafi që ai artikuloi për Kosovën. Si pas ti, po të analizohet dhe po të deskriptohet fjal për fjal, fjala ish presidentit përbënde pa dyshim një goditje për politikën që po ndje kryeministri aktuali Kosovës Albin Kurti. Bushati thot se në fjalimin e Clintonit përmënde i fjala gabim për zgjedhjen e 4 kryetarve shqiptar në komunët me shumit serbe dhe bëjë thirje se duhet ndalur kjo marzi, si dhe theksoj se minoriteti slava ortodoks në Kosovë ka nevoj për një qeverisje të denjë. Në editorialin e tij, analisti Bushati shkruan se po të shqyrtohet në thelb, Bill Clinton nuk është se bëri ndonjë kritik thelbësore për politikën e ndjekur, ai thjesht u rekrutua të loboj për të ushtruar dozën e presionit në atmosferën e përgjithshme të trysnisë që po bëhet ndaj Albin Kurtit. Sipas Bushatit, nga dy mendësi që po mbizotërojnë sot lidhur me debatin për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, fatkeqësisht për momentin duhet pranuar se opsioni që mbron Tirana dhe jo ai që kërkon Prishtina, po fiton më shumë popularitet në Perëndim. Dhe në këtë kuadër duhet parë dhe zbarkimi i ish presidentit amerikan në Tiranë. Vizita e tij, thot Bushati, u sponsorizua dhe organizua nga ata që besojnë se qëllimet e mira të harmonisë dhe bashkëjetesës arrihen përmes koncesioneve që i duhen bërë Beogradit. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dje nga Shkupi ka folur për mos konfirmimin e takimit nga ana e kryeministrit Albin Kurti dhe ka thënë se mbase Kurti s'ka haruar që në bazë të kanunit nuk i mbyllet dera as armikut. Për këtë deklaratë Ramës ka reaguar deputeti Lëvizjes Vetëvendosje Ardian Gola. Ai ka thënë se është e vërtetë që kanuni kërkon t'i hapet dera dhe hasmit, por Gola shtoi se kanuni dënon në rënd edhe prerje në besë. Është e vërtet që kanuni kërkon t'i hape dera dhe hasmit nëse të vjen në shtëpi, veç kanuni e dënon rënd premje në besë. Me siguri Rama ka ndonjë interpretim të veçantë real politik të kanunit, ka shkruar Gola. Gjatë vizitës së tij në Maqedoninë e Veriut, kryeministri Edi Rama është shprehur se po punohet që samiti i Berlinit të shënojë rezultate konkrete dhe se nuk e ka shpallur vdekjen e Open Balkan. Ai tha se Open Balkan ka sjell vetëm të mira, se 1000 herë të tjera po të kthej pas do ta ribënte. Teksa dhe ka theksuar më tej se kush nuk ka marr pjesë në atë iniciativë, ka bërë gabim për veten e vet.